Gazetari Ertan Hoxhaj është përgjigjur ashpër për ish kryeministrit Sali Berisha pas sulmit të këtij fundit nga selia e Partisë Demokratike, ku e quajti gazetarin e njohur antar të bandës së Bajrajve. Sulmi i Berishës erdhi pasi Hoxha tha se ish kryeministri druhet një goditje nga spak të njerëzve shumë pranë tij dhe foli për një kull 10 milion euro e cila lidhet edhe me këta persona. I ftuar në emisionin të paekspozuarit, Hoxha tha se Berisha po e sulmon me stil tipik mafioz, duke kërkuar ta vras me duart e të tjerve. Gazetari tha se kjo nuk është hera e parë që sulmohet nga ish-kryeministri, ndërkohë që renditi një sër ngjarjesh të rënda, për të cilat bën përgjegjës Berishën dhe thot se i ka duart me gjak. Gjithashtu Hoxha deklaroi se nuk ka patur mbrojtje nga asnjë shoqate e gazetarëve, pavarësisht sulmit brutal nga Berisha dhe as nga kryeministri që mbrojti një botues, por nuk tha asgjë për sulmin ndaj tij. Ai solli mesazh të koduar, është tak burracakrie dhe nuk është hera e parë, thot Hoxha për Berishën. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.